Historia zëfill aty në qytetin e shtëpizave të tjegullta, udhve të kaldrëmta, kangjëllave përqarkuese, serenatave romantike. Një historie moshme stërgjyshërore për cilë bezash si një gojdhan. Viti 1928. Umberto Umberti erdi nga Italia e Bukurive të Matandetit në qytezën shqiptare të Bukurive, duke sjell me vete një ide. Një ide e re, një kulturë e re, një simbol i ri përftohet në Korçën e fillim shekullit të lënë pas. Ishte inxhinieri bavarez Erhard Geralding që krijoi procesin teknologjik të birrës Korçë. E kështu lindi bira që do të pushtonte zemra, ashtu e pashoqe në mbar Shqipërin, gjertej në vitet 60. Nuk mund të ndodhte ndryshe. Pia, simbol e miqësisë, nuk mund të linte vetëm në qytetin e serenatave. Muret mrekullueshme që nuk i përngjajnë as pak një fabrike, u ngritën aty ndan Moravës, si për të mos qëndruar larg ujrave magjiplota burimore dhe bimësisë alarmishme të lartimit malor. E sfondi malor, kundroni heshtur aty matan mureve dekorative të fabrikës. Mos vallë aty majmalit duhet kërkuar e fsheta e mrullisë së birës moçme. Vitet kaluan, 10 vjeçaret kaluan, por bira Korça vijoi të qëndronte në fronin e saj të mbretërimit. Viti 2006. Gjithçka ka ndërruar pamje. A është një fabrik? A është një muze? A është një katedral? Ndoshta është fabrik, muze e katedrale një herësh. Një sallë në trajta muzeale duket sikur të uron mirëseardhje, si për të kujtuar se tradita është aty e kudo ndodhur. Historia zëfill në 100 vjeçarin e lënë pas. Historia rinis në shekullin e ri. Teknologjisë vjetër thuajse artizanale ja zuri vendin teknologjia çeke me pajisje e makineritë të sofistikuar. Por asgjë nuk ka ndryshuar në parametrat e birrës së famshme të piknisjes. Udhëtojmë përmes teknologjisë. Sala e zbutjes së ujit. Makineria e osmozës. Një aparaturë e teknologjisë së fundit. E vetmi e këtij lloji dhe këtyre përmasave në Shqipëri. Sala e mullirit. Një tavan dekorativ punuar në dru me trajtat e një papafingoje. Sala e zjerjes. Proceset e përzjerjes, sheqerimit, filtrimit, vlimit, aromatizimit dhe ftohjes. Dhe arti të shoqëron thuajse në çdo hap, si për të zbutur sa do pak ftohtësinë metalike të teknologjisë. Tankerat e mbajtjes së birës. Procesi i larjes së shishës. Procesi i mbushjes. Etiketimi. Ambalazhimi.
Gjithçka kontrollohet dhe monitorohet përmes një sistemi të sofistikuar kompjuterik. Udhëtimit në botën e teknologjisë i erdhi fundi. Diku mobilje të hershme të fillim shekullit të 20 të kthejnë rishtas në histori. E aty pran, tradita ka rihapur portat. Njerëzit thua se kërkojnë të rikthejnë historinë aty në lokalin e kryehershëm. Dhe Bira Korça duket sikur nuk ka harruar për asnjë çast idilin e saj shekullor me qytetin e Serenatave.